Era tepër, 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 tepër e rënd. A bërë mësë me më pëngu se jo në rarë të punës? Për ndryshe, mësë rështë me këtë policinë. Po, këtëre. Apo e sheni këtë që më fë? Ndodhët në lagjën Arbria në qytet të Gjilanit. Sheni se sa e bukur dhe moderne duket nga jashtë. Por brenda, më mirë mos pyesni. Kjo që më fë ishte përruar në tetor të vitit të kaluar, pra 4 muaj më parë. Kryetari i komunës Alban Hyseni kishte bërë këtë prurim në mënyrë mjaft madhështore, duke bërë status e video në Facebook. Por myku aty i pranishëm prej ditës së parë, e kjo e la stomatologjin totalisht jo funksionale. Mjekja kujdestare ishte shumë arrogante. Por mos më pengu se jam në rart punës? Nuk na lejoj as që të filmonim. Madje na kërcënoi edhe se do ta thirrte policinë. Nuk la le me bokur falëngjizimin. Që ku i ti lere, unë është dojnë. Për ndryshe, më sërshë me të policinë. Po, këtëre. Na thoshte si kam qelsat, por me që pa që si hanim foret e saj u zbraps, ne shkuam të atakonim drejtoreshen komunale të shëndetësis dhe veç më pas në latë hynim brenda. Iro andërment se i kishte qelsat. Në qelsat, a i paski pas qelsat të arë që na thoi shisi. Era, tepër, tepër, tepër. Okay. Lutem që ku i gjidere dhe nuk shumë dojnë. Jo, jo, së të nuk dalmi. A në shumë e të e këtohet. Qërë ku i gjidere? Jo, së dalmi. Në shumë e gjidere? Êshtë institucion publik, apo? Lutem që është institucion publik, unë jam përgjese institucionit, unë nuk lap le me bokur falin qizimi. Që ku i gjidere, unë shumë dojnë. Për ndryshe, më sërshë me tirë polici. Po, këtëre. Lutem dhe. Që ku i gjidere? Unë jam e pajtimi që me tirë, nëse me nënë që i gjidere të tërë. Po, po, që shjo? Dësisht, një maja që dhëra më dhënë leje. Që ku i këtë Jo, na duna duhet me gjiru, na vjen tash. Nuk është në regull. Unë e di që farë gazetash. Një të nko dhe kushtet të cilat janë qatë. Besoja se ju janë nuk është, apo? Jo, jam jashtë. Qka është e ju tja? Jam jashtë për mësë me të dhënë leje në ty heqë. A është në gjendje? Ashtë përmirësu. Ashtë që gjendje, që është përmirësu? Kur u përmirësu kjo? Ta e të pramë të në qështu ka qenë? Kur e këni përmirësu? Lutë na. E që kjo që a muna me hapë qëto, me na qëllë? Se kjene nga qëllë, se në shumë stomatologi a qëllë. Ani, a është diku shpej stomatologjis? Ja. Pse? Qaj, ma hajdaj. Fal, ana hapë dhe i rëmë të liut në ajni për gjithë se jo? Po jo, për gjithë se nuk kam, stomatologi e po qëllë, ajni të marrë pashë. Kur marrë në qëllë të bërë të dërë? Qëshë në gjajni? A jemi jetë? Hajde në. Po jo, deri që tashna, vazhdu të me na ndalu. Tu në aton tash të keni qelë, përse i një përgjecë, po përse i keni qelë së për këtë dyrt, apo? A bon mësë me më pëngu se jo në rartë punës? Po, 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 ama atë një pjesë diqka është dëmtu, objekti është kri, më të thonë është një pjesë që është mykë, na e kena kërku prej drejtorisë të urbanizmit për mes inxinierave që i po atë, si zyrtarë të drejtorisë, kem kërku prej drejtorit me bo një komision, drejtori e për me konstatu gjendjet, edhe me pa që shmujna me ndërhy që me stanu qatë gjendje, komisioni që e ka dhe me lu drejtori urbanizmit e ka bo një par raporti me qesura, i ka dhon disa rekomandime për mënyrën që shme ndërhy, për me eliminu qatë mëkë edhe qatë gjendje që shkriju atë. Edhe një prej rekomandimeve ka qenë që na me mbyll qatë pjesë njëherë, përshka këte nuk është e përshtashme, nuk është ambient i punës, për i sana të mësë të regulojnë qatë pjesë. Halo dhe me thua nuk është e kry me krejt pagesa, përshka këte është edhe pjesa e sigurimit brenda apo atë të nashtë eventualisht shfaqët na i dëmtim, kompania e kontraktu me operatori ekonomik është i obligun që me i, të me thonë me regullu që atë dëmtim që është faqë atë. Jemi në bashkëpunim edhe në komunikim të vazhdushëm me menagjerin që e ka taktu katoari nga ana e tyne për qëtë projekt edhe si pas tyne brenda joves operatori ekonomik është të ka me artë edhe me i me regullu që atë pjeqë ato dëme që janë shfaqë. A është e mundur të pak të një me kontaktu dhe me ju të regu që me na e pleje me marë pamje, po besoj kemi të drejten e plotë me pas shirua dhe me marë pamje të gjendjes për brenda, për shkak se nuk ka për ndjeve. Po, është besoj është mirë me e qitë edhe këtë pjesën tjetër të deklarimi tonë që është brenda garantione, do me thonë brenda sigurimit edhe që
brenda kësa jave vështë të ndërhyjnë operatorja ekonomikë dhe po shpesojmë që kë problem vështë të ka me Euregulu. Po, pa tjetër pas një diskutim, une nuk kom asë një farë tendenze, vështë kisha pas po mënej pejane stjene të ande, kisha kërku me qenë se nuk në hape, na, jemi, na shkojmë prap, vështë mi kontaktu mi u tregu që me na hape dera. Po, okej. Okay. Ce tași pe contactul ei de autorină ce pe mă păstă? E, de ce-l sa tai, pas că poate ce-l sa tu ași, ce n-a tăi și stic. Na, mai filmuim eu arăva la astăzi. Agenda. Era tipă, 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 eron.